Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Malisheva, mirë se erdhni në emisionin Rast, në emisionin Port. Sonte kemi të ftuar autorin e monografisë Sef Mleçani dhe këngët e tij epike, e cila u botua ditë më parë. Pra, në studio kemi Ilir Dugollin. Përshëndetje zoti Dugolli, mirë se na erdhët në emisionin tonë. Përshëndetje, gjithashtu mirë se gjeta. Përgëzime për botimin e librit të kësaj monografie për fillim. Faleminderit gjithashtu juroj edhe ju, sepse Sefa ka qenë i zonës së Llapushës dhe mendoj që është merituar që edhe ju si lokalitet që i përkesni këti rajone. Zotit Dugolli, ka është ardhur ideja, motivi, që të shkruani një monografi për Sef Mleçanin? Po, fillimisht, dua ta potencoj se edhe vetë jam nga një familje që është marrë shumë me këngën folklorike. Përkatësisht babaj jem Adil Cen Dugolli. Më pas taj kemi kënduar edhe ne vëllezrit në folklor. Po mas lufte nuk kemi marrë me këtë aktivitet kulturuar të quaj. Kurse ideja ka qenë në gjatë në përfundim të promovimit të librit tim parë monografik, është shfaq ideja së bashku me profesor doktor Zymer Nezirin që ta rrumbullaksojmë edhe këtë projekt i cili i ka munguar Institutit Arkeologjik të Prishtinës. Kur keni filluar që të punonin me këtë monografi? Dërsa dritën e botimit e përmendëm edhe në fillim që ka gjetur para disa ditë, 2021, sa ku ju ka marrur? Ky projekt ka filluar dikun ka gushti i vitit 2017. Është projekt bukur voluminoz i cili ka dash që të ndahet koha dhe përkushtimi për këtë, sepse shtëpia botuese ka qenë Instituti Arkeologjik edhe nuk mund të kalën dësjeda një projekt i tilë. Mendoj që kuha që është shpenzun këtë drejtim ja ka vlejt, sepse Sef Mleçani dhe Sef Mleçanët i përkasin krejt Kosovës, jo vetëm lokalitetit të Llapushës. Mirë, para se të kalëm të libri që farë përmbonë, kështë pas dëshirë pak për shikusit tonë, personaliteti figura Sef Mleçanit, cila është? Sef Mleçani, si shumë familje tjera, si shumë personalitetet të familjeve të tjera në vendbanimet e Kosovës, më saksisht të Llapushës, të komunës Malishevës, më konkretisht, nuk dalën shumë nga familje tjera saj për këtë vujtjeve, persekutimeve, kontributeve, vendoshmërisë e tjera tjera. Mirë, po personalitetin e Sefës e karakterizojnë, mendoj, dy shtylla kryesore. Morali fort i një familje shqiptare që ka kontribu për çështje adhëtare, për çështje të mbara këmtare, edhe në aspektin kulturor që i ka dhonë Kosovës mjaft me këndim, kryesisht në këngët epike, shqiptare, cilat më pastaj ka të shërbyer për si frymëzim për gjithë brezat deri më sot. Kalojm tek libri, çfarë përmban libri në përgjithësi, cila është struktura e librit, që ku qëndron ndërtimi i këtij? Libri dikun përmban 371 faqe, ka një përmbajtje bukur mirë të strukturuar nga gjithset 5 kapituj. Kryesisht libri monografik përmban përshkrimin e Llapushës si vend burimor i rapsodis. Pastaj fshatin Mleçan me karakteristikat e veta, pozicionet e ti geografike, me të dhënat e hartografisë, do të thotë me saksisht me dimenzionin e hartografi i ka të shënune, jetën e Sefës
repertuarin e Seifes, gjithashtu e përmend ndarjen e këngëve të kategorizuara në këngë epike, këngë lirike, këngë fetare, këngë me karakter këngë fetare, tjera, tjera. Kategorizimi i tyre. Pastaj vjen narracioni në këngë legendare, personazhet në këngë epike legendare, vjen bestytnit, vjen personazhet e mitologjisë, gjithashtu, vjen toponimet, gjithashtu në shprehje toponimet në këngë kreshnike, vjen trajtohet më pastaj trajtohet miti, legendariteti dhe fantastike që është shumë interesante që i karakterizon këngët legendare që i ka këndu Seifa shumë rëpsat tjirë. Vinë pastaj poetika përmbysur në këngët legendare që është shumë interesante për lexuesin. Edhe pastaj mështë fi më rëndë në përmbajtjet libit, po është me interes për shikus të juaj dhe të gjithë neve që përna për cilin. Albumi që paraqitet do më me lejnë e familjes së Seifes, që të paraqitet albumi i familjes së Seif Mleçanit, aty janë Seifa në album, është gruaja e Seifes, janë djelët e Seifes dhe dy vajzat e Seifes. Më pastaj vjen edhe përshkrimi biologjik i familjes së Seif Mleçanit, përkatësisht Seif Mleçanëve tanime, dhe karakteristikat e tyre individuale. Mendoj që ka qenë monografia si e tillë është një bazë e mirë shkencore për të studiuar më pastaj ndoshta edhe individualisht Seif Mleçanët ose Seifën. So ka qenë e vështirë për juve si autori kësaj monografie të mbledhni dhënat, të merrni burimet në arkiva apo si janë mbledhur të gjitha këto që ti botani në këtë monografi? Nuk ka qenë e lehtë. Mendoj se secili autor po deshti ta ketë një punë shumë komplekse, si që është kjo, do të ketë parasysh sfidat për hulumtim. Gjithashtu unë e kam menduar këtë dhe ashtu më ka dalë se nuk ka qenë rrugë e lehtë. Kam hulumtu në për arkivët Kosovës, në për arkivët institutit, gjithashtu institutit arkeologjik, sepse kemi këngë shumë të vjetra dhe të kohëve kur janë deponu ato, fatë barësisht që me kontributin e punëtorëve të institutit arkeologjik dhe më konkretisht profesor dr. Zymer Nezirit, janë rrujt ato me një zilëzia dhe me një sakrifis shumë të madhe gjatë periudës të luftës. Kam hlumtu edhe në arkivat e Kuksit, gjithashtu, në qendrët e studimit albanologjike në Tiran, në arkivat të quaj personale, ose fonotekat personale në popull këtu, sepse si e tilë do të thëtë temë trajtimi ka qenë këngë të Seifes, këngë të epike të Seifes. Dëmo, kanë qenë një kategorizim i veçantë për studim e cila nuk të ka lëshu ty të mirësh me gjithë shfar këngësh. Me qenë se edhe Seifa nuk i ka këndu gjithë shfar këngësh, po du me bo një farë komparacioni këtu që vështësitë sa kanë qenë në pah të mirën me studimin e këtyre këngëve. So këni mundet të mbledhni opusin e këngëve të Seif Mleçanit? Unë edhe në përvërimin e libri që ndodhi para disa dite në amfiteatrin e bibliotekës kombëtare në Prishtinë, e pata potencu që kjo është vetëm një nismë e cila në mundësin time kohore dhe intelektuale e kam bërë atë mirë, po pik nuk i vuhet kësaj pune, do të thëtë mundemi të merëmi
se cili njeri që është interesun të ajep kontributin e ti intelektual në mënyrë që të grumbullohen sa më shumë që tjetë e mundur jo vetëm të këngve epike të Seifes, por edhe gjithë rapsedve që kanë qenë dhe janë akoma aktual duke kënduar folklorin e me seks të veçantë këngë kreshnike. Këtu dua të potencoj se këngët e Sejm Leçanit janë grumbulluar dikun në 178 këngë unë kam arrit të marë, të evidentoj për dalim nga të betë ti, Sejm Leçanit të një quaj, që kanë i kanë grumbulluar, dhe më i kanë ditë 252 këngë, në përqindje i bje 29.36% më shumë kanë ditë këngë se i ati. Dhe thëtë, diferenca në këngë i bje 74 këngë janë më shumë se sa i ati që i dinë të betë e ti. Kjo është një analizë e bërë përshkak të nxirës të patë komponentes kohore dhe ngjarjeve në vijimësi që kanë ndodhë. Këto e ka avancu repertorin e Sejm Leçanit, e ka avancu si duket edhe çështja e arsimimit, sepse të bitë Seifes, Brahimi, Beqa e tjerë kanë qenë më të arsimuar se vetë Seifa, edhe e ka bërë dë vetën që të njihen më shumë, të lexojnë më shumë, të komponon edhe këngë tjera me tekst edhe me vija melodike, se Seifa, do të më shumë kanë ditë ta se Seifa. Po kësoj t'i shtuat edhe pjesa kohore, do të pjesa kohore e përmbush më shumë volumin e këngëve të Sejm Leçanëve për dallim nga Seifa, sepse kemi të bëjmë më shumë ngjarje. Rapsodet tonë kanë vu tekst të veçantë në secilën ngjarje që i kanë dhënë popull. Prandaj është shumë e natyrshme që e kanë ditë më shumë këngë. Ndoshta nuk e përjashtoj mundësinë që nuk kam ujë ta evidentoj një nga këngët e mundshme që mund ta ketë ditë Seifa apo të betë e ti, mirë po, si së thashtë edhe më heret, nuk i kam vu pikë kësaj pune studimi. Do të thëtë, studimet gjithmonë janë të hapura, edhe grumbullimet e repertuarve të rapsodve janë të hapur për kontributin edhe ndaj. Përmendë edhe ju, zëtë i dëgullë, në fillim që Trej Vallapushës është e pasur me folklor, me këngë epike, po me rapsod, pa dëshem, një ndrikur në të kësaj Trejve është edhe Sejm Leçani. Qëka e bënë të veçantë Sejm Leçanin me këngët e ti nga këngëtar, nga rapsod e tjerë? Pyetje shumë e vend, mendoj që Sejm Leçanin veç atyre karakteristikave që thash patriotike, të veçantë e ban edhe komponenta e timbrit të dzonit tina që ka pasur jashtëzakonisht një dzon shumë melodik, shumë të fortë dhe shumë konsistent ndaj periudhës së gjatë të këndimit, siç e dini edhe këtu lokaliteti i komunës Malisheves, por në përgjithësi edhe në mbarë Kosovën, dinë se më parë dasmat nuk kanë qenë një ditë, një orë, si kur tash 2 ose 4 orë, por kanë qenë me ditë tëra. Konsistenca e zërit tina, qëndrushmëria zërit tina, është njën nga karakteristikat e veçanta që e ka bon Sejfën dëveçantë. Gjithashtu e potencuar me herët që zëri ti shumë melodik edhe timbëri i zonit që ka qenë jashtë zakonisht i theksun për t'i mbrit gjitha akordet, këto janë 2 e 3, mendoj se e band veçantë Sejfën në këndim, sepse Sejm Leçani ishte lahutar i mirë, këngët e tina i ka ekzekutu me përmes lahutës, edhe më pas në kërkesa të dasmorëve që të kënduan edhe këngë tjera, jo vetëm kreshnike, e ka marrë Qiftelin edhe Sharkin edhe i ka këndu. Do të thëtë, i ka këndu më pastaj këngë kreshnike edhe përmes Sharkis. Me këtë rast,
e veçantë asim Leçanit njët ekskluzivisht dhe vetëm pej ti që është mund të quaj një reformator i sukseshëm i këngve kreshnike nga këndimi me lahut në këndimin me sharki. Të thët, e ka rujt atë kontinuitetin e kalimit nga lahuta në sharki e qifteli pa e humbur efektin e ngjarjeve, efektin e personazheve mitik, efektin e kurajës e gjitha këtu pa e humbur nga këndimi me lahut. Do të thotë si një lahutar ka qenë i suksesshëm, gjithashtu Sefa edhe si një reformator ka qenë shumë i suksesshëm. Tani, e përmendet edhe ju edhe më parë që nëse shumë, çfarë ka kënduar? Ka përfshirë një periudhë bukur të gjatë kohore, ka përfshirë elemente mitike, kreshnike, ka përfshirë po ashtu edhe çështje etikës, të moralit, të gjitha këto. S'u ka pasur ndikim kënga Sef Mleçanit në vendin, në territorin ku ka kënduar. Sepse shpeshherë pastaj e përmend jo vetëm djemt e tij, po i nrit me brezat e tij me këngën e Sef Mleçanit, duke qenë shëmbëlltyr e gjeneratës të tjera. S'u ka qenë ndikimi në përgjithësi tek rapsodet e tjera. Ndikimi ka qenë shumë pozitiv, me qenë se Sef Mleçani i përket njerëzve jetë shkurt. Ai në moshën 57 vjeqare vdes. Po si t'il një përlogaritje e për afërt i bie që Sef Mleçani ka kënduar plus minus 32 vite në për popull. Qysh në moshën 16 vjeqare, Sefa i bashkangjitet babajt të ti Ibrahimit duke kënduar këngë malësorëgje. Edhe peja të herë, edhe këngë malësorëgje, edhe këngë të dorsmëm, edhe gjitha rongjeve, dhe të ti ka këndu së bashku me babajt, me pastaj vetë, me pastaj me të bitë ti, të cilët 32 vite kanë dhonë kontributin e frymëzimit në çështjet e hapura kombëtare, në padrejtësit që nga pushtusit e një pas njëshme ju ka bon popullit tonë. Efekti në popull ka qenë i jashtëzakonshëm, duke mos e përjashtuar këtu edhe organizimin e përbashkët me figurat tjera të ndritura, si Vesel Pagarusha e tjerë në babajnë e të madhës në Zmije Pagarusha, se ka qenë organizator në shpërndarin e librave Shqipe nga Shqipëria. I kanë bartë në formë ilegale dhe i kanë shpërndarë në formë ilegale në mënyrë që të mësohet shkrim leximi në popull. Do të thotë, kontributi i Sefës nuk ka qenë vetëm te konga. Gjithashtu, kontributi i të bivit të ti, i të trashiguar nga Sefa, nuk ka qenë vetëm te konga. Në libër, potencohet kontributi i Sef Mleçanëve edhe në dimenzionin kulturor, në dimenzionin adhëtar periudha e fundit e UÇK-s që ka qenë Beqa, si është një nga herojt e Kosovës, gjithashtu Asmoni ka qenë invalid i luftës, djelt e nipat e tyne gjithashtu kanë qenë pjestar në për aktivitetet ndryshme të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, po është edhe një dimenzion tjetër që mendoj ka vlerë të jashtëzakonshme, që unë e quaj edhe në libër vlera ose kontributi i Sef Mleçanëve në aspektin human. Është fjala për faljen e gjakut të vëllezërve Gashi, vëllezërve të Sef Mleçanëve, kur ka ndodhur falja e gjakut të Ismetit. Aty jashtëzakonisht përshkruhet kontributi edhe momenti shumë rënqetës i vëllezërve kur e kanë vullnetin ta falin gjakun për hir të çështjes kombëtare, sepse Ismeti ishte edhe i burgosur politik. Ta falin gjakun për çështjen kombëtare dhe disi sfidohen
para momentit, deri në momentin kur vjen e ama tyre dhe i kritikon në mënyrë të jashtëzakonshme pse po hezitoni ta falni gjakun për hir të Kosovës. Edhe quhet vet në natyre, thet, unë e fundi fundit, unë do ta fali gjakun, po mos më shtin në agendi. Edhe këtë e presin me padurim, vëllëzrit Gashi nga Mleçani, djemë të se Mleçanit, e presin me padurim duke i thënë në nëse tyre, ne këtë kemi prit nga ti, sepse djali ka qenë i juj dhe nuk kemi mund na para te ta flasëm fjallën se na jemi për. Prandaj, është një lehtësim i madh që të ptinim këto fjallë tua. Kështu që edhe Sefa, edhe Sefa Bleçanët kanë dhënë, do të thotë, kontribut të jashtëzakonshëm në tri shtylla kryesore, çështjen adhëtare, çështjen kulturore, këngët e tij epike, edhe të tyre epike, po edhe Sefa Bleçanët në aspektin humanitar falja e gjakut. Gjë që në aspektin filozofik, tash po du të ndalëm në aspektin filozofik, gjaku nuk do t'ishte mirë, mu falë, po gjaku nuk do t'ishte mirë edhe mu nxjerrë. Do thotë mu morë gjaku. Do t'i lihen, mendoj në aspektin filozofik, do t'i lihen këto gjëra tani ma shtetin e kemi, shëqur që e kemi, do t'i lihen shtetit të mirë me to dash zoti që mos t'ket asë një rast që të mirët shteti me gjakmarja apo me, ose me ndëshkime për shkak gjaku. Zoti Dugolli, në bazë kësaj monografie, cilat kanë qenë këngët, të cilat kanë qenë më të pëlqyera nga publiki, nga njerëzit, të cilat e përmendëm herë janë që kanë që këto këngë janë kënduar në periudhë dhe janë pëlqyer, edhe janë përmendur edhe ndoshta kënga është identifikuar me autorin dhe autori me këngën. Që sa herë është ndëgjuar këngë, më një herë është orë në mendje se Mleçani. Po, kjo gëtë është shumë interesante që e krijoj një identitet tyre varsisht nga se kush e këndën. Në këtë rast, këngët më të pëlqyra si kam dëgjuar unë nga opinionet të ndryshme në popull, po edhe duhet të shprej në këtë rast edhe opinionin tim, personal, këngët shumë të pëlqyra nga Sefa kanë qenë këngët kreshnikë, sepse këndimi tyre është edhe në disa opinione të tjere të përse Mleçanin, është një kapitull të që thuhet të tjere të përse Mleçanin, e përshkruajnë Sefën diçka të jashtë zakonshme, sikur kur të shohin film, e jo që të dëgjojnë këngë. Disa raste kur i bërtet në këngë Sefa, o, qonu vlëzër se naron shkijit, nga humbja e vëmendje se ku gjendet dëgjusin në ambjente të dasmave, qohen në kam me porosin e Sefes në kam. Dhe thët, e kanë humbë dëgjusi e vetë dijen se ku gjendet duke në dëgjuar narracionin e kangës se si e interpretën Sefën Mleçani. Kjo është diçka jashtëzakonshme, se vetëm Sefën Mleçani ka arrit të bën të veshit dëgjusve. Së jam të shëkuar këtë do këngë? Nga pasarësit e ti, së kënë mundur t'i bartin, për pas ato t'i numë gjithar kënë kënduar më shumë, për se e në bart këngët të cilat i ka kënduar Sefa, nga brezat e tjerë. Nga brezat e tjerë të familis, po nënë? Nga brezat e tjerë të familis, tani për tani kam bërë... Sepse edhe koha kanë ndryshu ndoshtë këngët kreshnike, tani e kënë kalu në epikolirike. Po, ashtu është. Këto këngët kreshnike në familjen e Sefa Mleçanit, për pos bacës i merë që është jetën, të tjerë nuk jetojnë, fatkesisht nuk jetojnë, ai i din këto këngë mirë, mund të interpretën nëse ka fuqi të zërit, se tani më i ka bënë disa vjetë edhe mund shumë në natyrshme që mos të ketë dhe fuqi të zërit. Mirë po të brezat e rritë familjes tyre, e di që këndojnë djemte beqës, di që këndon edhe nipi i Osman Sefës, Blinori, mes rast nga ka ndërru edhe promovimin, e ka këndur një këngë në amfiteatrin e Bibliotekës Kombëtare ditën kur është bon për urimi, shumë për tyre i kam pallë të për lutër.
Do të thotë këngë tjera i këndojnë mirë, po këngët kreshnike nuk i kam dëgjuar nga ata që ti këndojnë. Si është shpërndarë libri pas botimit, monografia? Është pritur... Edhe pse ndoshta ku e shkurt ende për me dhonë reflektim, por një opinion, cilin ka dhonë njerëzit? Njerëzit edhe në rrjetet sociale, edhe kështu në ditën e promovimit, e kanë pritur jashtëzakonisht mirë. Jashtëzakonisht kam pas komplimente, unë dhe profesor doktor Zyber Neziri, kemi pas shumë komplimente lidhur me këtë botim. Mirë, po mendoj që për të falënderuar janë mediat do të televizioni Malisheves, sepse unë i kam bërë ftesë edhe televizionet publike gjithave e rovazi, po si duket për posë KTV-ja, edhe ju edhe televizioni Dielli nuk ka qenë dikush tjetër, nuk e di pse, ndoshta ka ndonjë arsye, po megjithatë nëse është një interes i publikut, janë të obliguara mediat që ta bëjnë një përcjellje dhe ta rangojnë në vendin e duhur medial. Mendoj që në aspektin medial ka qenë pak e hendikepuar kjo punë, jo për shkak të neglizhencës time, po si duket për shkak të punëve tyre që i kanë pasë. Zoti Dogolli, ju urojmë suksese në punën tuaj të mëdhenjshme. Faleminderit që ishe pjesë e misionit tonë. Faleminderit gjithashtu, ju përshëndes dhe ju përgëzoj për misionin dhe ju uroj që vazhdimisht ti promovoni vlerat e fillimisht vlerat e komunës tuaj Malisheves, sepse keni çka të promovoni. Fatbarësisht i keni edhe shumë rrapsod tjerë gjallë që jetojnë dhe të mbarë të Kosovës që ka të tillë. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, faleminderit që ishim ne, ishim me Ilir Dogollin, autor i monografisë Sef Mbleçani dhe këngët e tij epike. Mirëmbëjtje, shihemi në misionin e radhës.